Zonja dhe zotrimin mbrëma, mirë se por i takohemi edhe këtë të hënë në debatin e mbrëmjes në A2CNN. Komisioni Parlamentar për Reformën Zgjedhore dështoi që në mbledhjen e parë javën e shkuar për shkak të përplasjeve mes të dyja palëve të Partisë Demokratike. Deputetët e grupit Bardhi Berisha pushtuan sallën e mbledhjes. Ata kundërshtojnë Enkelejda Libejën si bashkëkryetar, ndërsa ky i fundit, edhe pse e thirri këtë mbledhje, nuk ishte i pranishëm. Ndërkohë sot Parlamenti Evropian në Komitetin për Stabilizim ka miratuar rezolutën për Shqipërinë përmes së cilës apelohet për përfshirjen e të gjitha zërave të opozitës në procesin e reformës zgjedhore për siguruar përfaqësim të vërtetë. Po ashtu kërkohet që të përdoren komisionet hetimore parlamentare për forcuar llogaridhënien dhe qeverisjen demokratike në Shqipëri. Parlamenti Evropian bën thirrje për një dialog politik konstruktiv dhe gjithëpërfshirës nga të gjitha palët, si dhe bëhet thirrje për shmangjen e ndërhyrjeve politike në sistemin e drejtësisë. Por paralelisht me këtë ngërçë në kuvend, është edhe një nismë e socialistëve për të ngritur një grup pune të posaçëm kryesuar nga Eduard Shalsi, që në thelb do të kontrollojë punën e qeverisë dhe organet e pavarura që raportojnë në kuvend. Këtë herë arsye është të gjetur ajo për hir të integrimit. Ndërkohë në këtë studio madje është paralajmëruar edhe hartimi një drafti për të iniciuar ndryshimin në legjislacionin aktual penal, për t'ia heshtur kompetencat hetimore të spakut ndaj njerëzve të administratës dhe për të kaluar tek sistemi i prokurorive normale. A është kjo një përpjekje kontrollin ndaj organeve të reja të drejtësisë dhe amnistinë ndaj politikanëve që po parakalojnë shumë shpesh në spak? Për këto zhvillime flasim në debatin e mbrëmjes sonte me të ftuarit tan. Në fillim na bashkon zoti Blendi Klosi, sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste. Mirëmbrëma dhe mirë se vini. Mirëmbrëma, faleminderit juve. Na ndihmon me analizën zoti Afrim Krasniqi dhe zoti Ilir Kalemaj. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në debat. Ndërkohë pas pak në pjesën e dytë do të kemi edhe zotin Adriatik Lapaj nga Lëvizja Shqipëria Bëhet, por vetëm në pjesën e dytë, ndërkohë ne nisim debatin në studion tonë. Zoti Klosi, mbledhja e parë e Komisionit Parlamentar për Reformën Zgjedhore dështoi, u pengua fizikisht ashtu siç edhe parashikoi nga grupi Bardhi Berisha. Ju jeni në mosgaboj edhe antar i këtij komisioni. Si bëhet vazhdimia për këtë reformë e cila është kushtimisht e domosdoshme dhe do duhet realizohet? Si do t'ia bëni? Kjo reformë në fakt është një reformë dhe si reformë ka një proces legislativ që e inicion e ndjek, po ka dhe shumë gjëra tjera që nuk kanë lidhje vetëm me ligjin në parlament. Mjeto për ndërtuar ligjin në parlament, pra për të përmirësuar, debatuar, negociuar, rënd akord për një ligj që nuk është ligj i thjesht, por është kod. Kërkohet është ka një praktik në fakt mbasi mbi 20 vjeçare që ngrihet komision bipartizan, ku palët ulen, negociojnë, diskutojnë, sepse që kur është bërë kushtetuta në 98-ën, është vendosur që disa ligjet kërkojnë majorancë të theksuar, pra jo vetëm 71 vota, sa që është një majorancë që është menduar që do të krijojë në një mënyrë se në tjetër, por do duhet një majorancë më e theksuar, 84 vota, që ai që ka shkruar, ata që shkruajnë kushtetutën menduan që do ishte vështirë të arrihet nga një palë. Pra palët duhet ulen, të gjejnë një dakordsi ndërmjet tyre, pas janë fundit në mënyrë si të rregullat e lojës me të cilat palët paraqiten në garën elektorale, dhe për këtë duhet bien dakord. Është e nevojshme që të ketë një diskutim, dialog, dhe për këtë në komision bipartizan, siç është dhe ky komision, në fakt i përbër nga të gjitha forcat politike, pjesëmarrëse në parlament, pra nuk ka një forcë të përjashtuar nga komisioni, edhe ky komision, siç është sot formula, të cilët duhet të sjellin mendimet e tyre, të negociojnë për interesat e gjithë të cilës forcë politike, po në radhë parë për interesat e garës elektorale që tjetë të ndershme dhe e barabartë për gjithë faktorët, e më pasaj të shkohet në procesin zgjedhor. Me sa duket, të përfaqësues të caktuar të grupit opozitar, vazhdojnë për të njëjtën politikë ato të bllokimit, jo të sjelljes ideve dhe të negociatës në atë komision. Është një ditë më pak nga shumë pak ditë që kanë ngelur deri ditën kur do të bëhen votimet. Kodi zgjedhor ka një rregull që nuk ndryshohet më deri në 6 muaj nga dita e zgjedhjes. Kështu që jeni të kushtëzuar, besoj 15 mars është deadline-i që keni vendosur. Deri në 15 mars, jo 15 marsi, po brenda këtij, le të themi, sesioni parlamentar, duhet miratohen ndryshimet kushtetuese. Komisioni ka jetë deri në bipartizan ka jetë deri në 15 mars, dhe deri në 15 mars do vazhdojmë fort, kërkojmë që palët që janë atë tryezë, të cilët kanë zgjedhur mënyrën e tyre për të bërë politikë, qoftë Partia Socialiste kërkon që të ulemi, diskutojmë, të negociojmë për rregullat e lojës, mbasë të bijem dakord për rregullat e lojës me të cilën do shkojmë nga 2025, po kjo
nuk na kushtëzon që ne të punojmë për të përgatitur për ato zgjedhje. Një palë e caktuar, një grup i caktuar ka zgjedhur formulën që nuk është hera e parë që e bëjmë në të fund të fundit të bojkotit. Pra bojkoton diskutimin. Bojkoton diskutimin bën sikur zë karrigen në sallë, por që nuk është pjesë asaj për çfarë është ndërtuar komisioni. Është një mënyrë e tyre për të bërë politik, kanë zgjedhur të bëjnë atë mënyrë. Ne nuk na takon që të gjejmë. Ju e quani politik bërje, por gjithsesi ju e dini që betejë kryesore ose një prej kushteve të anormalitetit institucional me cilën opozita ka bojkotuar dhe penguar punën normale të institucioneve ka qenë pikërisht edhe bashkëdrejtimi i Komisionit të Reformës Zgjedhore për cilin ne po flasim. Si do t'ja dilni në çështë do të ketë tratativa dhe këmbgulje për ta penguar fizikisht zhvillimin e tij? Besoj që kolegët analistë do të vinë në ndihmë edhe me eksperiencën e tyre të madhe në gjithë këtë histori shqiptare. Është përsëri një ngjarje alla shqiptare, se çfarë do thotë bashkëkryetar. Në atë komision qenia kryetar ose antar, pra bashkëkryetar ose antar, nuk ka asnjë, le të themi, favor. Nuk ka, përveç se pjesës menaxheriale, padyshim kush e thret mbledhen, kur thritet mbledhen, në propozim gjithsecili antar është i barabartë. Në diskutim, është e barabartë me gjitha të përtej simbolik ose bashkëdrejtimi i komisionit keni edhe veton e bashkëkryetarit. Në këtë rast ju njihni Alibeën dhe palën e tij. Jo, për çfarë është? Nuk ka asnjë veto të qëndrueshme. Pra, vota e komisionit. Nuk ka veto të qëndrueshme. Vota e komisionit, dakord pra. Po jo, po vota e komisionit nuk është një votë që merr vendim për ligjin. Komisioni diskuton, negocion, debaton. Natyrisht dy kryetarët ose bashkëkryetarët kanë vetëm menaxhimin e ngjarjes, por nëse palët bien apo s'bien dakord, nuk është komisioni, është vota në parlament. Në qoftë se ka 84 vota, kalon ligjin. Në qoftë se s'ka 84 vota, nuk kalon ligjin. 84 vota edhe për cilat do diskutojmë pas pak. Zoti Klosi, a ekziston alternativa dhe besoj është konsideruar edhe mbledhja e Komisionit të Reformës Zgjedhore online, a mund të quhen këto kushte të jashtëzakonshme kur edhe mund ta mbledhin në virtualitet? Po nuk ka kuptim të mbledhet mbledhja e Komisionit online, pasi nuk është një komision si komisionet e tjera, ku mjafton që të ketë një vullnet ose diskutohet ose të ketë një votë të majorancës dhe gjëja zgjidhet. Është i ndërtuar e atill ky komision që të ketë diskutim. Por ndryshe pastaj do të shkojmë komisionin e ligjeve ku kalojnë çdo ligj i parlamentit shqiptar, diskutohet, por komisioni bipartizan ose komisioni posaçëm ngrihet që diskutohet, nuk ka kuptim që mos marrin pjesë palë dhe e thash, është një mënyrë e tyre për të bërë politik, duan ta bëjnë ashtu, ashtu do ta bëjnë deri në fund mbas. Po ju si do e bëni rezistencën nëse kjo do të quhet kur fizike e humbur për produkt nga komisioni reformës? Nuk kemi ndërmend të bëjmë rezistencë, nuk kemi ndërmend të edukojmë. Nuk në parlament, në politik, edukimi ka shumë pak vend. Ne nuk mend ose le të themi ne kemi një garë. Besoj se nuk keni mision edukimi, jeni palë të barabartë. Pra, nuk e kemi marrë këtë detyrë që të edukojmë opozitën ose të tregojmë. Ne vazhdojmë të themi që ai komision është një mundësi që ata të shprehin çfarë duan nga reforma e zgjedhjeve. Sot ne nuk e dim çfarë do ajo pjesë e opozitës që Z Karriget. Dim vetëm këtë që Z Karriget për pozicionin e bashkëkryetarit që duan të, nuk e di kë duan të vënë, ka Bardhi, Alibej, Bardhi ose Zoti Fylyk Bashi është bashkëdrejtuesi për cilin pretendon Valeri Themelit. Është antarja aty komisioni, sot është antar. Siç është Zoti Mediu përfaqësuesi i Partisë Republikane, siç është Zoti Idrizi përfaqësuesi i Partisë për Drejtat e Njerëzit, pra PDU-s, siç janë siç është Zoti Dule për partinë e tij, pra partia edhe me një individ që ka vetëm një votë në parlament dhe është antarja aty komisionit. Pra zotrin përfaqësues të grupimeve të caktuar janë atje. Mjafton që të bëhen pak më politikanë, se le të themi të bëjnë detyrën e tyre. Unë prapë them që ata janë duke bërë politike dhe nuk i gjykoj fare nuk i gjykoj. Ata të vinë dhe tonë çfarë do grupimi caktuar në atë komision, nëse dhe votat që ata kanë, kushtëzimi që ata mund t'i bëjnë miratimi dhe ligjit. Ashtu po thonë si që ka bërë pale tjetër, që është grupi Lulzim Bashës dhe ka ardhur me tre kriteri për të plotësuar fika për të plotësuar reforma zgjedhore që janë për të diskutuar. Mbase kalojnë të katra, mbase s'kalon asnjëra, por thonë që ne me kanë ardhur me një platformë propozimi. Me vullnetin politik që ne të kemi dakordsi në këtë komision, janë katër pika. Ata nuk thonë pra çfarë duan. Duan karriget. Qose gjithë betejë është që nëpërmjet tani të drejtës që ata kanë në parlament, marrin karrige,
Nesër pas do kërkojnë, nuk marrin pjesë në çështën se jemi në qeverinë. Mbase nuk është një kërkesë e tyre, le ta bëjnë atë kërkesë. E parashikoni se shkoi deri këtu, në fakt ata duan t'ju rrëzojnë si regjim. Po prandaj pas si regjim, të rrëzojnë regjimin duke rrëzuar karriget. Po që nuk është, nuk rrëzohet regjimi duke rrëzuar karriget. Regjimi ose majoranca, ata e thon regjim, ne i themi majorancë kushtetuese që qeverisë sot Shqipërinë, nxirret në opozitë kur ke më shumë vota në terren. Dhe nuk besoj se ka një sondazh ose nuk ka një opinion që mendojnë që ato që bëjnë në sallën e parlamentit apo në këtë komision i shtojnë një vot. Ja, ti dëgjojmë edhe analistët tanë dhe konsiderojmë të hapur debatin e kësaj mbrëmje. Zoti Kresin që po e nis me ju. Sërish e njëjta skem në fakt e parashikuar dhe e paralajmëruar edhe në këtë studio e kemi analizuar gjatë gjithë javës dhe premtja rezultoi të ishte e tillë, me bllokadë fizike dhe pengim të punës komisionit reformës zgjedhore. Si bëhet? Cila do të jetë zgjidhja nëse rezistenca do të jetë po kjo e një llojit? Ne e thamë edhe rallën e kaluar, interesi i palëve politike nuk është për reformë, përfshi dhe Partinë Socialiste dhe përfshi dhe njërë nga dy aktorët kryesorë të opozitës. Dhe si tillë nuk ka një presion nga brenda për të pasur reformë, por duke ndarë nga konflikti politik i ditës, Shqipëria ka për detyrë për të bërë reformë për dy arsye. Spari sepse ka dy vendime gjykate kushtetuese, dhe së dyti se ka detyrime ndërkombëtare që burojnë nga ndërveprimi që bën Shqipëria në kuadrin e procesit të integrimit, që u konfirmon dhe sot me rezolutën me dokumentin e miratuar midis Parlamentit Evropian dhe Shqipërisë. Kështu që nuk është çështje nëse dikush dështon nuk do ketë reformë, është detyruar të bëj. Por ajo çfarë nëse ne analizojmë çfarë pritet për të ndonë reforma, pastaj shkojmë te zgjidhja. Dhe nëse vërtet do ketë reformë, duhet ketë patjetër bashkëpunim gjithë aktorëve politik. Nëse do ketë ndryshime të vogla kozmetike, siç ka ndodhur tradicionalisht, pak në dekadën e fundit, duke hequr ndryshimet kushtetuese, atëherë praktikisht llogaritet vetëm kalkulimi kush siguron 85 vota, 84 vota që majoranca mund të sigurojë lehtë. Teorikisht ekzistojnë zgjidhje. Këtu nuk bëhet fjalë për një komision i cili, po themi, ndodhi në qiell të hapur një betejë aty dhe një bllokim, bëhet fjalë për një krizë politike dhe krizë përfaqësimi. Parlamenti ka dështuar të ofrojë zgjidhje. Parlamenti nuk është për të thënë palët merren vesh, parlamenti është për të zgjidhur problemet që ka Shqipëria dhe kanë qytetarët. Dhe një prej tyre është kjo. Dhe në këtë lloj rrethanash ka disa zgjidhje teorike që mund të na çojnë aty. Është përvoja e Këshillit Politik e vitit 2020, është zërimi i drejtës së vetës tek 2-3 aktorë politik, është dhe një përfaqësim ndryshe me marrëveshje me disa aktorëve politik që ndodhen aty. Sot kërkesa që iniciativa ose detyra e kujt është që të shkojë drejt këtyre zgjidhjeve që mund të jenë formula sekondare, por që mund të përbëjë një kompromis për palët në këtë klim. Kush e merr iniciativën në kushtet ku janë palët? Ne japim shumë rëndësi, komisioni reformës janë njerëz deleguar, nuk janë drejtues partive politike. Vendimarrjen e kanë partitë politike dhe nëse ka dialog midis kryetarëve të grupeve parlamentare dhe figurave të njohura politike, mos marrveshje zgjidhen për 5 minuta, siç ka ndodhur me 10 raste gjatë tranzicionit. Po ky dialog është në ekzistencë sot. Po është, por të mos thënë edhe kur është shqiptim. Po sepse ka dy arsye, ju thash, e para majoranca nuk ka interes për reformë, është komodën pozicionin ku ndodhet, edhe me sondazhe dhe me bazën ligjore që ka. Së dyti presioni është jashtëzakonisht i vogël. Presioni publik është i vogël sepse ne nuk besojmë që ajo është reformë reale, dhe presioni ndërkombëtar është i vogël sepse nuk kanë kujt i adresohen. Dhe ngelen me formula nga ajo që ne pam sot gjithë përfshirëse. Megjithëse për këtë rezolutë e Parlamentit Evropian për cilën do të flasim më vonë, kishte një tërheqje veshi eksaktësisht në këtë drejtim. Asgjë, ajo është punët e pabëra që nga shkurti i 2022. Ajo është kompromisi, aty gjen pika që dhe nuk kanë thëm drejtë në habishme që ndodh një rezolutë për një vend, por kjo rezolutë është kompromis kur palët kërkojnë, gjithë palët marrin diçka aty brenda atyre veshave. Do të kthehemi pas zotit Klosit? Një koment mbi atë që tha kolegu Krasniqi. Pasi kemi së bashku me zotin Krasniqi shumë vite që ndjekim këtë, le të themi, këtë debat. Reforma zgjedhore në fund fundit është një ligj ose është rregullime të një sistemi që na garanton barazim përpara votës edhe proces zgjedhor të pranueshëm nga palët. Pra, sistemi dhe reforma nuk sjellin pushtet. Janë votat e qytetarëve ato që sjellin. Dhe ajo që tha kolegu është mos e vërtet, pra nuk janë ato votat e atyre antarëve të komisionit që do zgjidhin problemin, aty do bëhet negociata, ato do bëhet diskutim. Ju thënë nuk sjellin në pushtet zoti Klosi, por gjithsesi sistemi dhe reforma pra formula kondicionojnë ardhjen në pushtet. Jo, asnjë rast. Çka do thotë se ka një lloj kontributi të atashuar në këtë rast? Në asnjë rast, në asnjë rast. As nuk ka ndodhur apo as nuk ka për të ndodhur kur që çfarë do formula që të jetë formula që të bën fitues. Përndryshe, nëse do të ishte kështu,
Palen, e të mështu t'inglon shumë e thjesht dhe banalizuar, po ka formula që favorizoj. Asnjë formulë nuk të favorizon. Asnjë formulë nuk të favorizon, natyrisht që ka që se bëhen këto diskutime. Bëhen se palë të ndryshme duan gjejnë veten e tyre në mekanizme të caktuar që të kenë mbase dikush që do të fitoj ka disa dëshira, dikush që do të përfaqësohet ka disa dëshira të tjera, dikush që do të jetë ndërmjet të dyve dhe të luajë rolin ka disa dëshira të tjera. Dhe këtu negociohet dhe palët kuptojnë se ku duan të shkojnë, por nuk është sistemi që të jetë fituesës ose jo. Se po të ishte që të kishte një sistem dhe një shkop magjik që të bënte në pushtet ose jo, atëherë askush nuk do të pranonte ta ndryshonte, do mbante atë shkopin magjik. Por nuk ka një sistem. Dhe historia njën 32 vjeçare në demokraci, dhe historia mbar botërore nuk të jep një formulë të fundme. Pra aty, dhe i bashkojmë do të Krasniqi, kur thotë që aty palët janë ulur, në komision ose jo, bien dakord, shtërgojnë duart me njëri tjetrin, një grupi caktuar drejtuesish ose jo, por në komision vinë, diskutojnë detajet, pastaj formula për, ose bien një dakordsi dhe pastaj diskutojnë detajet. Këtu nuk ka vullnet që të shkojmë në një formul bashkëpunimi, sepse, dhe prapë për e them dhe, jo se e kam bindje, për mua ne kam bindje, po të shënë si ka bindja ime për opinion publik. Kjo është forma që ka dhe nga zjedur të bëjmë politikë. Po, kjo është forma për të bërë politikë. Është një lojë, e kam ufluar si 30 qershori i famshëm, kër e kuptuan që do humbisnin dhe nuk merrin dot bashki dhe thane do bojkotojmë. Mbase ishte më e zgjuar se sa ajo që bën në 2023-shën, ku humbën 54 nga 61 bashki. Mbase më mirë ju doli bojkoti i 2017-s, ku thanë ne mund të fitonim, po së futëm se s'kishte. Dhe kjo që bëjnë tani, duket sikur bëjmë politikë. Pra ju thoni të bojkotoni edhe në 2023-shën, zoti Klosi, jo, përveç kësaj forme kontesti dhe proteste që ju thoni po e bëjnë për kundra bojkotit, është një mënyrë të bërit politikë. Të bindur, a nuk kanë mjaftueshëm listë motivacioni dhe arsye për të bërë politikë kontestuese me ju? Kjo është, prandaj kolegët e dinë shumë mirë që humbasin në kurdo që të bëhen gart, sepse nuk kanë asnjë gjë çfarë t'i afrojnë qytetarëve. Nuk kanë përgatitur një alternativë, nuk kanë përgatitur një leadership, nuk kanë përgatitur një grupim që të thonë që këta janë njerëzit që po erdhën këta në pushtet ta bëjnë më mirë. Po janë të zënjë, janë të impenjuar dyerve gjykatave, dyerve të spakut. Prandaj, po çfarë vlere ka këtë sistem për sistemin? Pak më fak ka më rëndësi puna e logos, po logo vula, çfarë rëndësi ka? Krijohet një grupim, 5 stele, nuk e dinte njëri fare, në Itali, erdhi nga askund, krijuan, morën pushtetin. Siriza, as ishin fare, u krijuan, morën, kryuan një leadership, kryuan një linjë politike, fituan. Kjo ka ndodhë ku do në botë. Pra, dakor, duan dhe tra dita të marrin volën e PD-s, po kanë 3 vjetë nga dita që kanë dalë në opozit, dhe tani uzun për kryetar partije. Në basë kryetarit partije, uzun për kryetar grupi. Uzun ku shkisht e vullet. Tani po zhjen për karigën e bashk kryetarit komision. Pra, kanë 3 vjetë që nuk bëhet detyra e tyre. Pra, ne them që në kushtet kur nuk kanë çfarë të afrojnë, në këto 3 vjet ju çfarë keni bërë? Keni bërë spektatorin e kësaj faqe? Ne kemi qeverisur. Ne jemi dy kampe kundërshtar. Tani më detyron e kam thënë disa herë në studion tuaj, ne jemi dy kampe kundërshtar. Sigurisht ashtu apo ju trajtoni? Vetëm se kemi detyrën që të kush është në qeveri, qeverisi, kush është në opozit, të bëj oponencën e qeverisës. Në kur vjen puna në gar, ne jemi dy ekipe që duam të fitojmë mbi njëri tjetrin. Mos pristi nga ne që të gjejmë, të them, ne e themi, ja, unë po e them, ajo që po bëjnë nuk i jep asnjë rezultat. Dhe në mungesë të alternativës, zënë karriget. Ka, dakor të bëjnë një herë zënë karriget, dakor të bëjnë e dy herë, dakor të bëjnë 5 herë. Pra ndaj se ne përmbetemi në këto orbatje në opozitës që ju e quar një mënyrë për politikë bërje, unë po ju pyes për aktin tuaj. Qëfar kam fituar? Qëfar kam? Lërini opozitën të bëjë logaritë e vetë. Edhe ne e pyesim vazhdimisht çfarë kanë fituar, çfarë do të bëni ju sepse jemi ende te Komisioni i Reformës Zgjedhore. Forcës politike keni parë, jemi çdo ditë në organizim të proceset zgjedhor të 2025-s, merremi me strukturat tona të brendshme. Mund të duam fitojmë 2025. Me çfarë po bëjmë për reformën zgjedhore, jemi të gatshëm, tulemi të negociojmë me palët që kanë interesa thash të tipeve ndryshme, por jo për të fituar së humbur, se po ta dinim ne që një gjë, po ja u them që tani, qoftë ta dinim që ka një formulë që ata fitojnë, ne nuk do bien dakord që të fitojnë nga formula e zgjedhjeve. Parma që të ka një formulë që na bie dakord, shkojmë garojmë
Dhe si dihet se kush fiton, pa dyshim se formulat nuk janë kaq bardhë dhe zizu, dika lemaj se nuk ju futa në bisedë. Më thoni, a mos palit po i shërbej njëra tjetrës me një kompromis të pathën për të nënkuptuar për të mos bërë realisht reformë zgjedhore? Po në fakt duke të tha dhe zoti Krasniqi që njërat pak nga pala kryesore në opozit, edhe majoranca, për mendimin tim, gjithashtu nuk mendoj sa interesuara. Kjo për një fakt shumë të thjeshtë, është e vërtetë ajo që thot zoti Klozi që është barazia e votës e tjerë e tjerë, në teori, në praktik 48.86% e votës në 2021-shin ka prodhuar 74 deputet. Pra kemi një shmangje të vullnetit votuesit në rastin konkret. Dhe shmangja ka ardhur si rezultati dy faktorëve apo dy vektorëve. E para është reforma territoriale administrative, cila ka prodhuar një farsoj një salamandre elektorale, dhe nuk kemi as i pari as i fundit vend që e bën këtë gjë, por që natyrisht shmang vullnetin e votuesit, dhe e dyta është reforma zgjedhore që gjithsesi favorizon, ju e dini fort mirë, mendarjet që janë të hënë desent leg mes koalicione, brenda koalicioni për mbetjet që i merr partia fituese, e cila ju ka dhuruar në tavolinë 4-5 deputet. 4-5 deputet këtej, minus 4-5 deputet anë. Do ishin formulat favorizuese për cilat po flisim. Absolutisht. Po është tani mund arrit edhe debat teknik, po mendoj që tek vetëm një kujtesë. Mjafton të përmendni faktin që më pas se 50% votës ka sjell. Sistemin aktual e ka krijuar Partia Demokratike në majorancë në 2009-ën, ku ne e humbëm 2009-ën, ku ne fituam 2013-ën me këtë ndarje territoriale. Pra nuk është një produkt i jonë, kurse për sa i përket pasaj formulës, është 2014. Edhe një, jo, sistemi ndarja 12 qarqet është 2009-ës dhe 2013-ën e me ata erdhën pushtet. Pra, kam drejtuar në 2009-ën qarkun e Durrësit për herë të parë dhe ne morëm aty 5. Po me 61 bashkit ju fuqizuat pushtetin lokal. Kjo është duke fuqizuar nëpërmjet sistemit të rendier. Pra nuk ta jep sistemi. Po sistemi sistemi. Ja ta shpjegojmë zoti Klosi. Fituam në bashkit, jo asnjë. Mund ta shpjegoj patjetër. Kurse për sa i përket pyetjes së dytë që that ose pikës së dytë që that, prapë jo them, ndarja nuk bëhet brenda koalicioneve. Ndarja bëhet sipas formulës. Pastaj kurse ndarja mandateve bëhet dy formula, Hond dhe Sentlen, që bëhet mes koalicione brenda koalicione. Brenda koalicione. Pra ne nuk kemi dhe që të dy indikacione në rezultat. Po pra ajo është një kryesuese. Por ajo që përmenda në lidhje me formulën që është sot, më fal, nuk e di tamam se kush emër ka, po meqenëse kam qenë kur është ndërtuar kjo formulë pjesë, kam qenë edhe unë një herë kryetari bashkëkryetari komisionit bipartizan. Formula është bërë që të ndihmoj partitë vogla. Dakor, pra dakor. Por ajo që po thoshe pak për partitë vogla, në lidhje me 61 bashki, të cilat i kishit të 61-ta dhe sot keni 54, por luftoni fort të 55-ën, në fakt 55-e. Drejtoni përkohësisht dhe bashkinë i marr. Normalisht ju ka dhënë kaq shumë rend dhe kaq shumë fuqi, network lokal, patronazhim, i paguam me para publike. Se duhet prishur ky komoditet toni. Absolutisht që po, dhe kjo ju si e pastaj fitore ajsa duhet në zgjedhjet e përgjithshme, duke më parasysh pasaj edhe dobësinë strukturore të kundërshtarit. Pra tani mos fshihemi pas gishtit të tregojmë gjysmën të vërtetë. Duhet të treguar dy anët e medaljes në rastin konkret. Por këtu ka përgjegjësi dhe opozita. Dhe unë prandaj përmenda, të paktën një pjesë opozitës, sepse nuk ka dalë me teza se çfarë sistemi zgjedhor duan ata. Për shkakun nëse ne kemi dëgjuar tezat e partive të vogla djatha, dhe tezat e Partisë së Bashës, të cilat blejnë të diskutojnë. Se kur thoni opozita dhe këta pjesë të rreshtit opozitarja, nuk kemi dëgjuar rithemelimin i cili po luftonin ende me formën e protestës. Këtu e kisha, domethënë pra ata nuk kanë një propozim të reformës zgjedhore. Çfarë sistemi duan ata? Duan majoritar korrektuar me proporcional kombëtar, siç e kishim, duan majoritar të pastër, me prim pa prim, duan proporcional kombëtar, proporcional rajonal dhe pastaj të hyjmë me lista të hapura të mbyllura. Ajo që thotë zoti Klosi, nuk e kemi dëgjuar me propozim. Po, po, ata që kemi dëgjuar deri tani, pra këtë pjesën e Bashës dhe këto partitë e vogla djatha që janë ata opozitë, ka një propozim, propozimet e tyre, sepse janë, kanë pikat përbashkëta në fakt, edhe partia është parlamentare si nisë mathuri e tjerë, kanë këto pikësynime kresore, zgjedhje presidentit nga populli, vetëm në politik, sistem proporcional kombëtar, pasaj do diskutuar me 3 apo 4 zona zgjedhore, se me një zonë zgjedhore duhet jo 84, por 90. Kanë 3 pika që i quajnë të padiskutueshme, ku hyn edhe vota e diasporës. Me sistem proporcional kombëtar me një zonë zgjedhore, duhet ndryshime kushtetuese, pra nuk duhet 84 vota, duhet 94. Me 3 zona zgjedhore apo me 4 zona zgjedhore, siç është një variante, pra Shqipëria e Jugut e Mesme, Veri dhe Tirana mbete, është diçka e bëshme aktualisht. Pra jo me 12 zona zgjedhore, se jemi Spanja ne dhe nuk kemi apo ndonjë vend tjetër. Po pse 4 dhe jo pse jo 6 për shkak. Po mund të ndej 6 pra, po janë të diskutohet. Por është një sistem, pra un po them këtu janë propozimet. Që blem të diskutohet brenda jeni të interesuar si Parti Socialiste që të pranoni
ta ishni atë që hoqin pak gjykatën shtetëse Hersin e Damianit, pra të jenë lista plotësisht të hapura me një sistem proporcional kombëtar me 4, 3 apo 6 zona zgjedhore. Me zgjedhje president na popullit për të korrektuar balancën kushtetuese. Do të rikthehemi atë për partitë që ka partia. Nuk kemi punë se jo, më fal, për ta përfunduar. Bëni një komision 6 mujor ju për reformën territoriale administrative. Dhe tha zoti Balla, kot që bëjmë komisioni dha bipartizan, në fund rezultati duhet ne do mbajmë 61 bashki sa ç'kemi. Në vend që për shembull ishte varianti me 100 bashki. Po ka indikacione nga Partia Socialiste që edhe reforma territoriale mund të ribëhet. Kemi tek njëjti debat. Në qoftë se Partia Demokratike do të kishte marrë pjesë në 2015, kur u bë komisioni për reformën territoriale, dhe nuk do kishte bojkotuar, mbase do të kishim më shumë ose më pak, unë jam partizan që të kishim më pak dhe duhet të ketë më pak bashkisë sa 61, por ama do të kishim një çimentim të dakordsuar të numrit bashkive në atë kohë. Edhe sot nuk do flisnim se unë mendoj kështu, mendoj ashtu. Unë mendoj që shumë flasim për reformat, për reformën drejtësi, unë them që krye reforma është reforma territoriale, ka dhënë shumë mirë. Se çfarë arriti ajo zoti Flosi? Ajo arriti numri me, se bati 185.000 numri të punësuarve, do me thënë urit me 30.000. Edhe një një arsyeja ishte që të rrisë eficiencën dhe ullje me administratë. Maksimizoj eficiencën, në fakt ka ndodhur krejtësisht e kundër. Shpenzime nuk janë reduktuar, administrata është fryrë. Po kështu flasin shifrat, zoti Klosi. Po janë shfarë thonë mediat. Janë shfarë thonë shifrat, jo mediat. Nga 376 komuna dhe bashki, kemi vetëm 61 komuna dhe bashki, shumë të forta, cilat të shërbejnë shqiptarve shumë më mirë, pasi bashkia e madhe tani shërben një lloj si qendrës së Tiranës edhe banorit të Kamzës, edhe banorit të Pezës, edhe banorit të Dajtit. Si bashkia e... Jo të gjithë kolegët tuaj janë të bindur për eficiencën e reformës territoriale, madje në studio kam dëgjuar edhe mundësinë e ribërjes së saj nga fillimi. Dhe në rast se do të kishte mundësi ribërje dhe po këtu është gjithë problemi. Pra, edhe në komisionin bipartizan që u ndërtua për 6 muaj që tha kolegu, palët erdhen me veto. Nuk ka veto në këtilla komisione. Këtilla komisione ka negociat. Kush ishin argumentat e tyre për të shkuar në 100 komuna dhe bashki? Argumenti vetëm ishte pse ju e keni bërë 61? Ne emër të sa bashkinë që të bijem dakord. Ndërkohë që ai komision duhet të ishte dhe të shikonte efikasitetin e bashkive, mundësinë që kryetarët e bashkive të shërbejnë. Në base një diskutim përse për këtë mini bashkive për të qenë më të forta ose njësive territoriale për të qenë më të forta për të shërbyer qytetarëve të kenë disa kompetenca, por sot kuptojmë që duhet ishte numri më i vogël i bashkë, sepse ka bashki të cilat edhe fal lëvizjes demografike, nuk mjafton vetëm historia, por lëvizjet e brendshme, migratore dhe emigratore, kanë krijuar bashki të cilat janë të pafuqishme për të kryer disa shërbime që janë shërbime të përbashkëta ose shërbime që kanë të bëjnë me urbanizimin, kanë të bëjnë me planifikimin, me planifikimin strategjik, me planifikimin ekonomik. Pra, ka bashki që mund të krijohen bashki më të mëdha, por më pak numri bashkive, pra më bashki pak më të fortë apo me numër më të reduktuar, që të kryejnë shërbime më mirë, ato që kanë nevojë. Se ka pasur centralizim në dhënien e shërbimeve? Po, pra. Jo, jo, ke se pse shpenzime të shtuara dhe administrata jo, realisht nuk jo që zoti tjetër pra, nuk ka numër. Sigurisht do duhet të bëjmë një debat më vetë me numra eksakte, të cilët edhe i kemi. Mund ta bëjmë shumë mirë këtë, por janë shërbime që kanë marrë bashkitë që ushtojnë numrin. Për shembull, sjell se s'ka qen pranë bashkive, ka kaluar pranë bashkive. Është një numër i konsiderueshëm. Shërbime të tjera që kanë të bëjnë me pastrimin, shërbime me këto me arsimin para me arsimin parashkollor, pra është një numër i konsiderueshëm që kanë qenë funksionet shtetit, kanë kaluar bashkive dhe janë shtuar, pra këto tregojnë që është shtuar numri, por në fakt numri administrativ, të paktën kemi nga 400 udhëheqësa që menaxhonin situatën kemi 61. Nga 400 komisione që abuzonin me fondet, po mirë, po është në një hierarki, nuk është përmisuar shërbimi dhe numri mbetet po njësoj lartë. Por unë do bëjmë një emision për reformën territoriale sonte. As nuk diskutohet që është shumë mirë, edhe më e mira do të ishte të jetë më pak, por tani thash, ajo që ne na takon diskutojmë në këtë debat është konsensusi. Dhe kur palët majorancën opozit ulen bashkë dhe bien dakord për ca gjëra që janë themelore për ndërtimin e shtetit. Janë themelore për se ne nuk kemi këtu vetëm që të fitojmë. Partia Socialiste nuk është vetë qeverisi, por dhe Partia Demokratike ose opozita. Në fakt, me qeverisje do duhet fitonit e trefitonit. Nuk është që vetëm të marri vota për vete, po duhet të thotë kush është e mira qytetarëve,
Edhe e mira kryesor, një nga të mirat që ne nuk po ja dalim dot në demokraci, është dita e zgjedhjeve, të jetë një ditë zgjidhjesh. Dhe qytetarët vinë të le të themi të qetë që kë duan votojnë, kë leadership duan votojnë, kush i pëlqen, çfarë mendojnë se është taksa e sheshtë apo taksa progresive ajo që ata duan të kenë. Dhe kur vinë votojnë, të vinë të qetë. Por mos kemi tani ka kaluar një vit nga dita zgjedhjeve, jemi një vit para ditës tjera zgjedhjeve, kemi një vit që flasim për zgjedhjet e kaluara dhe një vit që do flasim për zgjedhjet. Pra, gjatë gjithë kohës flitet se si zgjedhjet nuk janë zgjidhje, por janë një stres në vete që do kalohet në një ditë kurdo që të vijë. Edhe ky është stresi qytetar, zotë Kresin, që kishte një ndërhyrje ndërkohë mes e kuptova. Po, në fakt për të kthyer prapë tek tema, ndoshta ky është pozicioni i Partisë Socialiste që thot për shkak se opozita nuk ka afruar diçka dhe nuk ka, po themi, nuk është organizuar si e tillë gjithçka ngelet, po themi, e bllokuar, pending. Në fakt, Partia Socialiste është ka marrë mandatin për qeverisë vendin dhe Partia Socialiste lezon edhe raportet e drejtës së besë shqip dhe anglisht dhe ka 36 rekomandime detyrueshme, ka 5 rekomandime nga Komisioni i Venecias dhe 2 vendime gjykatë kryetuese që e ka për detyrë t'i jap rrugëzime. Dhe që nga dita që kanë dalë të raporte, deri sot ju nuk keni parë ende një përgjigje zyrtare të Partisë Socialiste për asnjë nga këto pika. Po ju marr rastin tjetër. Vetë qeveria aktuale miratoi zgjedhjet e kaluara, meqenëse po flasim, një task force që u quajtë RISI. E dini që sot që ne flasim, pas një viti s'ka ende raport për këtë task force dhe nuk ka një provë që ka ekzistuar task force dhe është mbledhur në njëherë, pavarësisht se është paraqitur sikur ekziston. Ne kemi thënë se ka qenë një task force fiktive, por çfarë ka shkruar? Ne kemi disa herë me drejtë informimin dhe gjithmonë na shtan pas zbardhjet materiale dhe vazhdon pas një viti gjysmë pas zbardhjet materiale, kur ne dimë që të njëjtën ditë që ata kanë lajmëruar mbledhje, drejtuesja e task force ka qenë ndibër në meeting, një ditën orë kur diskutuar. Që nuk ka ekzistuar, nuk ka ekzistuar se. Po çfarë shërbeu, kush ishte qëllimi i asaj task force, meqense e përmend. Për të thënë ndërkombëtarëve që ekziston. Dhe e dyta, për të monitoruar detyrën formale ne e dimë se kemi dëgjuar, po çfarë ka ndodhur në të vërtetë? Edhe e dyta, unë e kuptoj që opozita ka gabuar, opozita ka paguar një shmim të madh për të dhe për vendin, që në momentin që hoqi dorë nga përfaqësimi politik dhe doli jashtë sistemit. Dhe ne e dimë çka ka ndodhur. Por po ti mendi edhe zgjedhjet, nëse Partia Socialiste nuk të përdorte ata çunat e fortë që i dërgua Mon Burg ose ku janë sot në kërkim në mandatin e parë, nëse nuk të përdorte në mandatin e dytë, po themi gjithë strukturën shtetërore, nëse në mandatin e tretë nuk përdorte të gjitha dhënat tona familjare dhe dhavesin e punonjësve në Shqipëri, ajo që quhet skema patronazhiste, dhe nëse nuk të kishte vjedhje botës, tregti votash, ne nuk do ishim sot për diskutuar reformën zgjedhore. Ne i kemi këto që kemi shkuar këtu. Partia Socialiste është vetë. Sepse nëse do të kishte ndryshuar shmërimë, qoftë se folet për çunat të cilët shkuan në burg, po ndua të katra dhe të tretë çeshje, janë çeshje që nuk lidhen, ne nuk flasim për të, ne flasim për çka ka ndodhur në Shqipëri. Ne jemi vetëm vend në historinë moderne të Evropës që kemi ndryshuar kushtetutën online për 3 ditë për të fituar, po themi, vota dhe mandate përmes ndryshimit kushtetues. Nëse ne do kishim koalicionin e hapur siç ishte përpara, situata do kishte qenë krejt tjetër, jo do kishte rotacion, po do kishte balans më të madhe politike. Kështu që në moment që ndërhyet në kushtetut, në prag zgjedhje, imagjino pastaj çfarë bën atë struktura administrative, policia dhe gjithë struktura e tjetër mbështetëse. Dhe për shkak se në zgjedhje nuk konkuron parti me parti, po partia me shtetin. Dhe tradicionalisht Shqipëri dhe as partit jo, familjet e partive me familjet e partive në pushtet dhe me grupë oligarkësh në mes, ne kemi vite që s'kemi zgjedhje në Shqipëri. Nuk është as zgjedhjet e fundit në Shqipëri pak të lira mund të quhen deri diku rotacioni vitit 2013. Nëse ju e dëgjuat zoti Klosi është i shqetësuar se ditën e zgjedhjeve qytetarët nuk shkojnë me idenë qartë të zgjidhjeve. Zoti Klosi është racional. Zoti Klosi shikon nga Partia Socialiste, rezultati i Partisë Socialiste dhe ka drejt për t'i parë, po unë po ju them çfarë ne shohim, çfarë ndodh, se Shqipëria që ne njohim dhe Shqipëria që njohim Partia Socialiste janë dy Shqipëri krejt ndryshme. Ne njohim një Shqipëri të lodhur, të braktisur, që të braktisë çdo ditë nga elitat, pa shpresa, një Shqipëri me një elit korruptuar politike, një vend ku 2-3 duar kontrollojnë gjithçka që ndodh. Në progres raporti sot në mos gabojmë se ka 1.4 milion shqiptarë. Parlamenti krejtësisht fiktiv, ku gjitha këto lojra politike i bëjnë 3 veta me celular dhe ku nuk ekziston asnjë nga instituet e garancisë dhe gjithë këto premtimet për standarde të demokracisë, këto janë çesharake dhe edhe brezëri nuk ti pranon më sot, po ti thua ashtu do të thotë. Kjo njëjmë Shqipëria, ku Shqipëria Partisë Socialiste është është Zoti Klosi këtu, që cili mund të flasë lirishe në Partisë Socialiste dhe nëse ka të njëjtat syze. Unë po ju them, Shqipëria e Partisë Socialiste është ajo që ne shohim kur mlodhi Kongresi i Jashtëzakonshëm. Është Shqipëria e lumtur e 13 vetave që mbajnë fjalime.
Me qënë se kemi këtu e pyesim, është përfaqësues dhe sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste. Zoti Kroci, a është që Shqipëria që ndo njerë e shini dhe ju? E thash fakt që, fakti që kemi mundësi që dalim televizora dhe në nuk dojmë bushim do të mëndin njëri tjetërit, do të Krasniqi shikon me këto syze, ne shikojmë komplet ndryshë situatën, në dërish nuk temi që jemi në qelin e shtatë, jemi në situatë shumë më mirë se sa ditën kër e morëm pushtetit, fakti që e kemi dyfishuar bugjetin e shtetit, kemi pasur mundësi që të bëjmë shumë të tepër reforma, jemi përpjekur për të realizuar shumë të tepër shërbime, luftë kundër korrupsionit, veprat të ndaja publike. Dhe kjo si po flasim për 11 vite qeverisje, mandati juaj i tretë, edhe dinamika e curie, detyrat e shtëpisë së Shqipërisë për speranta për integrimin. Më shumë duhet kishim bërë. Ju kanë imponuar zhvillimin. Më shumë duhet kishim bërë, por mendojmë që kemi bërë për në përpjekjet tona më të mirën për këtë vend. Dhe fakti që morëm mandatin e tretë është argumenti më i plot që njerëzit na votuan dhe na besuan. Dhe fakti që do marrim mandatin e katërt është një argument më shumë që na jep këtë të drejtë, që rruga që ne ndjekim është rrugë e mirë. Vazhdoni të besoni se do t'ju besojnë? Vazhdojmë dhe kemi bindje të fortë që po përgatitemi dhe po punojmë shumë fakt dhe sot që ne flasim, sot, jo në këtë kohë që po flasim, sot, ju garantojnë në gjithë Shqipërinë, Partia Socialiste është një aksion shumë madh organizimi, janë bërë me 10 mbledhje organizatash, pra ato qelizat e vogla, ne punojmë për ditë, kryejmë strukturat tona, përgatisim, patronazhimin e votës, ndjekjen e çdo vote të Partisë Socialiste. Patronazhistët janë ende në funksion, pra strukturat e patronazhimit funksionojnë ende. Funksionat e Partia Socialiste është e fortë se jo vetëm se ka leadership të fortë. Partia Socialiste është e fortë se ka 5400 organizata në gjithë Shqipërinë. Kudo nga Veriu në jug mund të shkosh sot dhe të gjesh 10 njerëz që thonë ne jemi Partia Socialiste, që dimë hallet dhe problemet e asaj zone të vogël. Dhe themi që këtu në këtë zonë ne do marrim 34 vota, në zonë tjetër do marrim 112 vota. Këta që dilin hallet janë patronazhistët? Jo, këto janë strukturat e Partisë Socialiste, organizatat bazë të Partisë Socialiste. Dhe ne po takojmë këta njerëz, tani, unë thashë që në base si jemi aty ku duhet ishim, por jemi në rrugë të mbarë, dhe këto na dëshmojnë që nga fitorja në fitorë, kemi në 10 garat e fundit, kemi fituar 9, kemi humbur vetëm 2009, kur na u vodhën votat. Mjeto kjo është histori tjetër, për të këtyr të argumenti i Zotit Krasnici, se për këtë jemi mbledhur. Pra thatë që në garën e kaluar ndryshua kushtetuse. Tani, kthehemi prapë te komisioni bipartizan. Në garën e kaluar ne kishim 72 vota, si Parti Socialist, në parlamentin e kaluar. Sot kemi 74, kemi marrë më shumë. Por kishim vetëm 72, me 72 vota ne nuk e ndryshonim dot kodin elektoral. Na duhet disa vota tjera, të cilat me i veprim të çmendur të Partisë Demokratike së kohës, hikën nga parlamenti dhe ja lanë vendin një grupimi tjetër, të cilët kishin disa qëllime tjera, nuk kishin po qëllimet e Partisë Demokratike. Kishin qëllim dhe qëllimin e tyre kryesore kishin të hapeshin listat. Apo jo, Zotë Krasniqi? U hapën listat, sepse ne nuk i kalon dot. Dhe vota e tyre për të hapur listat nuk kishte kuptim që dhe me listat hapura, dhe me parti të ndara në koalicion për bashkë. Dhe kërkuan që ne që të kalojmë kodin dhe reformën zgjedhore, kërkuan ai grupim në atë kohë, duam që të kemi lista të koalicioneve, lista një koalicione me një listë. Pra Partia Demokratike, LSI-a dhe gjitha lëndët e saj mund të ishin futur në një listë të përbashkët dhe me atë listë përbashkët dhe kishin këto votat që mendonin se mund t'i garantonin fitore. Pra dhe njerë, nuk është se ju hoqë mundësia e koalicionit, po koalicionit do paraqitet me listë përbashkët, se edhe listat hapura, edhe lista me koalicione, krijohen, është e pa mundur që kjo gjë të funksionojë. Kur ke qenë bashkëkryetar, komisioni ke lejuar koalicionit hapur? Kur kam qenë bashkëkryetar, ka qenë vitit 2001. Pra, i ke lejuar. Nuk ka qenë lista hapur në atë kohë, ka qenë koalicionet, po pra, dhe prap koalicionit është sot, mund të kishe koalicion, dhe koalicioni të ishe me një list. Jo,
kodin elektoral. Vota pra, për cilat sot opozita ende malkon veten, ose më saktë një pjesë e opozitës. Jo, vota që dhe sot, në rast se do duan që të ne të shkojmë në një ndryshim dhe plotësojmë detyrimin që kemi për të gjetur formulën e nevojshme për të plotësuar detyrimin. Jo, duhen 84. Ne duhen 84. Ne kemi, kemi 74. Kemi 75 vota. Ju keni 75 plus 3 të PSD-s. Kemi 75, po dhe PSD-ja mund të ketë interesat e veta në kod. Do ulen, do shkëdat ata kanë ndarë komision. Ndonë konformi ush është rreshtuar, po do llogarisim 75 plus 3. Kjo nuk bëhet kështu tani. Ku i siguroni votat e tjera për cilën e kam dëgjuar kryeministrin që fiste me shumë bindje që i keni në xhep. Kryeministri është shumë i qetë në këtë punë. Thotë që ne do të bëjmë. Po diku i buron qetësia. Po jo, i buron nga fakti që siç ka ndodhur gjithmonë në këtë Ballkanin ton, po në Shqipëri që dim më mirë, në minutë fundit do vinë, do thonë duam këtë, duam atë, siç e bën pra, siç e kanë bërë. Do bëj pazare me këtë 84. Jo, mos pazare, jo, negociat. Politika është negociat. Jo, nëse kërkon diçka në kombim është pazar. Është kompromis. Jo, më nuk është pazar, është negociat. Është negociat. Dhe për ta them, dhe këtë fjali thash të parët. Kur është bërë kushtetuta, është menduar që ky kodi elektoral mos jetë një ligj i thjeshtë. Se mund të ishte ligj elektoral. Është menduar kod duke i dhënë vlerën 84 votave, sepse mendohet dhe është reale, asnjë forcë politike nuk shkon dot në 84 vota e vetme. Në këtë sistem që kemi zgjedhur, mbase një sistem tjetër mund të shkojë te 100, dhe këtë sistem mund të shkojë. Por është pothuajse e pamundur. Prandaj, edhe ajo që tha kolegu për ndryshimin e sistemit zgjedhor, sistemit elektoral, përsëri është një diskutim. Ky sistem që u përcaktua nga majoritar në 12 qarqe, u bë që deputeti nga një deputet që ishte shumë pranë i lidhur me zonën, por që ishte vetëm deputeti dhe ai përfaqësonte pastaj partinë, të kalojmë një sistem me 12 qarqe ku deputetit ishte pranë gjithsesi deputeti qarku të ishte, por më shumë votoi leadershipi, programi edhe çfarë forca paraqiste dhe mos ngelet e vota e individit. Dhe zoti Krasniqi, po të mbas zoti Kalemi e di që kur bë ky sistem u bë për të reduktuar në çik ata që ishin si të forcët e politikës, tregtarët e politikës, që kishin më shumë mundësi financiare, ku vota majoritare pastaj kthehej me i vot që ishte shumë më tepër ai futej në gjë personale, pra nuk votonte fshati nëse partia që përfaqësonte individi kishte taksën e shesht apo taksën e përbashk apo taksën progresive, por votonte nëse e kishte Çunxhaj, ishte nga kjo zonë, nga ajo zonë krajina. Po çdo të pra, gjithsesi u duke pashmangshme deficiti demokratik. Çdo të kryetarokracia. Kjo dy tre kryetarë do të thonë, unë kuptoj që disa teza janë të bukura për debat, janë bukura për të thënë. Jo, janë të vërteta, por janë të bukura. Po jo, jo, nuk është. Dy persona apo tre persona bëjnë. Janë vendimarrës profesor. Nuk është kështu, nuk është kështu. Nuk e vërteta nuk është fare kështu. Sepse dhe në sistemin majoritar, nuk ishte një kandidat që vinte pa firmën e atij kryetarit partisë që kandidon. Por gjithsesi, po pra, forca po jo, i buron edhe nga vota jo, lokale jo, që po mi pra, po dakord. Edhe këtu që e kemi tani. Dhe tani kemi un vetë kam tek sigurimi i 84 votave, ju e po, shuani negociat. Po, me kë do të negociohet? Me gjithë ata që janë të interesuar po për të arritur. Me Lulzim Bashën apo do arrini edhe te grupi Bardhi Berisha? Po ne jemi të hapur për çdo diskutim në atë komision, sepse arsyeja pse është ky komision është që forcat vinë të diskutojnë. Po çfarë të bëjmë tani? E pat në seancën e fundit do të thash një shprehje. Ju kanë zënë vendin, apo mos pa zënë dot vendin ata. Mua më votën ma ka dhënë elektorati që më ka zgjedhur, më ka sjell në këtë parlament. Ka zënë Karrigën. Po kë kupton tani? Jemi në klas 6 ndodhi, në klas asnjë klas 6, në klas 3, në klas 4, shkojnë nxënës, një nxënës që është sikse më rrugaçi klasës, nxënës do në bankë të parë. Mirë, zoti Klosi, ju kuptoni që protesta aty është simbolike, mendi komisioni është i pariformatuar, ata luftojnë për vazhdrejtimin. Po dakord, pra, po le të luftojmë për vazhdrejtimin. Po çfarë ata janë shumica në opozitë, nuk duhet të bëjmë riciklues të argumentit të opozitës. Kjo i duhet thënë njerëzve, nuk ka asnjë vlerë bashkëtare për cilat keni nevojë. Dhe çfarë është bërë deri tani në këtë drejtim se duket sikur keni gjithë komoditetin? Po jo, më jo, nuk kemi fare kur. Ne duam që ato që tha zoti Krasniqi, pra ato që kemi ne për në bazë të për ta çuar vendin në zgjedhje të pranueshme dhe ato që ne kemi kërkuar, kush janë? Është zgjidhja e problemit të Hersit, pra të asaj që është rrëzuar Hersi i, dhe gjykata kushtetuese në fakt aty ka vepruar në mënyrë pak të çuditshme, pra se ka rrëzuar një gjë që është, po nuk ka vendosur një gjë që s'është. Pra e ka lënë në ajër sistemin. Megjithatë prap thotë dhe kushtetuta thotë në 2/3 të tyre
të paktën në 2-3 të tyre listat janë të hapura. Pra ka një stek se ku është 2-3-dat. Nuk thot fix, por 2-3. Hersi ishte një mundësi që ishte momenti që u vendos, për mua nuk ishte gabim për të thënë që listat janë të hapura, gjithse cili merë vlerë si individ, po brënda një formati që partia paraqet, partia mban përgjithësi. Nuk është kërkuar që të ketë tani një mbrojtje, pra ky është diskutimi që duhet zgjidhur. Efektivisht erë si mbylli listat, sepse vetëm 3 deputetë, dy të mazhantës dhe një opozitës, arritën ta thyenin një herë. Vetëm 3 janë, po janë edhe emra. Jo, nuk janë. Orlando Rakiti ishte ai që theu në mënyrë më të fortë. 3 precedent dhe janë krejtësisht të habitshëm për të shpjeguar. Jo, nuk është fare kështu. Zoti nuk është që janë shifra, po është janë 3. Se na i kontestoni rezultatet që i kemi parë. Gjafar Rakiti dhe Erboçi. Po mirë tani, unë e kam jetuar. Unë e kam jetuar, juve... E ka jetuar gjithë shqiptarët, se rezultati është publik. Pra, dim që janë 3 precedent dhe gatit pashpjegushëm. Edhe personi prezent e ka thyer hersin. Edhe unë e kam thyer hersin. Jo, temi në ata që se shi vendosu në listën fituese, ju ishi drejtuesi... Ju ishit në zonë kontrolli. Unë isha i 5-ti në Berat, isha i 5-ti, ne morëm 5 mandate. Por unë mora një numër të caktuar, po mbi hersin. Pra, nuk ishte 1, nuk ishte 3, që ta kemi të qartë. Temi ata që nuk ishte... Për ju ishte brënda parashikimeve të Kjosit. E kuptuar shme që mund të anthele të hersin. Jo, nuk është shumë. Është për të caktuar për të thonë që një individ, brënda një regulli partjak, një prezentimi partjak, në qovë se ka vlera, mund të kaloj hersin. Dhe kjo është hersi. Dhe kanë qënë shumë kolegë që e thujen hersin. Pra që morën bi 10.000 vota. Jo një, dy, po shumë kolegë. Nuk ditë them numërin e saj. Edhe precedent të habitshëm dhe të pashpjegueshëm, prandaj po jo, më jo, nuk ishin pa as të habitshëm. Zoti Gjafa e mori me politik. Zoti Rakipi e mori me një elektorat me programin, me elektorat tin dhe i komitetit të caktuar. Jo, një sekond para, dhe partitë politike dhe lidhshipi partive politike. Dhe zoti Boçi në Elbasan, po ashtu që ja të dëshmoj që është një figurë e qëndrueshme Partisë Demokratike. Dhe element tjerë fituan, dhe partit politike, kërë bëjnë listën, tjerën sigur që e vrasin mëndje shumë, që sot, deri ditë në zgjedhjeve, se kush janë elementet që të prodhojnë vota. Dhe në atë listën prej 32 veta që kishte Tirana, pa dyshim vjen përpiqesh që të vësh leadershipin, element, kush do shkoj, por dhe njerëz që mbledhin votat komuniteteve të tyre të caktuar, me një profil të tyre të caktuar. Dhe pa dyshim, këta janë ata që mbushin të gjithë, partia nuk merë do 32 vota kur, as 36, as 20 sa mund të shkojë Tirana këse radhë. Por me një numër të caktuar, në bazë të votave që merë, është proporcione. Dhe hersi, ose aji që mund të jetë një individ më i spikatur se tjerët, e këthyem pra këtë hers, pra e kalon listën, sepse ka një vetit, ka një leadership të vetën, ka një vot të vetën. Mirë, që mos të vazhdojmë të bëjmë debatin kalkulim dhe aritmetik sonte. Mos të angatroni për erë tjetër, për jatë, pra nuk ishin tre, ishin tre që kaluan listën, por erësit e kaluan shumë dhe butërë. Jo peshë njërë zakonshme të cilët nuk ishin të vendosu në listën promode. Pra tregon që erësit nuk ishin një mbyllje listës, por ishte një vlerësimi caktuar e shumë elemente. Dhe ne, leadershipi Partisë Socialiste u vendos i gjithi në limit, jo më kotë. Jo më kotë, në mere 5 vota në Berat, ishte një përpjekje e vështirë. Dhe Partia Socialiste kishe 4 mandate. Unë u vura veti 5-ti dhe unë mund të isha djegur në rrasës do të mersha mbi 10.000 vota. Me jetën e morën 5, këshu u vë Blendi Quqi i treti në Elbasan, Taulant Bala u vë i nënti në, në falë, Blendi Quqi në Gjirokastër, Bala në Elbasan, kolegë tjerë që u vë Niko Beleshi i 6-ti në Korçë, Ruqi i 10-ti në Fjerë, Edi Rama vet i 8-ti në Durrës, apo i 8-ti në Vlorë. I kujtuam, nuk kanë qenë vetëm 3, por ne po flisim për një natyrë tjetër klasifikimi dhe thyrje hersi. Po jo, po them edhe një herë, hersi, jo, po shkojmë te logjika e hersit. Pra hersi nuk ishte taposje listës. Ishte një numër i caktuar, sepse pse ishte 10.000 dhe nuk ishte 6.000. Ishte 10.000 sepse logjika e ndarjes mandateve, 1.4 milion votues, ka 120 vota, pra 10.000 vota për një deputet. Në gjithë rast se merrte mbi 10.000 vota, i takon të ishte deputet,
Dhe jo t'ishe një tjetër. Kjo është logika e kemi shpjeguar me qindra herë. Tani, besoj se ju keni lezuar projekt rezolutën e Parlamentit Evropian për Shqipërinë sot, të firmosur ditën e sot, me që kishte disa të rreshje veshje, por besoj disa prej tyre ishin më të zhurmshme. Se kam lezuar, e kam dëgjuar. Se keni lezuar, po ju a them unë, bën të thirrje për shmangjen e ndërhyrjeve dhe politike në drejtësi. Ne politikanë nuk gënjejmë gjithkohë, them edhe të vërtetën. Jo gjithmonë, gjysmë të vërtetë, tha Zoti Krasniqi, kështu që po ju inkurajojmë. Unë jam për debat tjetër, mund e ndërhyrjeve politike në sistemin e drejtësisë. Besoj se këtë frazë nuk e keni shmangur dot gjatë gjithë ditës, si ishte pothuajse në të gjithë median e shkruar. Futja e duarve të politikës në sistemin e drejtësisë ka dy iniciativa që besoj se janë proklamuar kryesisht në media, por edhe në rrethet tuaja, të cilat ndoshta kanë çuar indicie në këtë drejtim. Po ju them për të parën, një draft i Partisë Socialiste që besohet se është diskutuar për të cunguar kompetencat e SPAK se takon administratës. Në fakt ekskluzive kësi informacion dhe indicie na ka dhënë Zoti Krasniqi në këtë studio. A është i vërtetë dhe a do të ishte kjo një luftë drejtë për drejtë edhe rrëzim i SPAK? Zoti Krasniqi për shumë vitesh. Ma do duhet të them që nuk ka asgjë të vërtet. Nuk ka asë një draft të Partisë Socialiste, majorancës, nuk ka asë një debat që ne duham të çedojmë nga asgjë, nga kjo që çfarë kemi bërë deri tani në kuadrë të reformës drejtësie dhe sistemi drejtësisë. Kemi ndërtuar me bindje një sistem i cili është ndërtuar i tillë që tjeti pavarë. Dhe në asë një rast mos ketë mundësi dikush nga majoranca, opozita, politikë bërës, ata të pa ndëshkushmit, të ndikojnë në vlerësimet dhe në gjykimet e kësaj. Nuk ka asnjë arsye që Partia Socialiste të prishi këtë parim. Të prishin të parim. Po flasim për gjënë krejt tjetër. Jo, këtë më tha zonja, më basu nuk kështu për zonjusha. Jo, aje... Zotë gjësi që është kjo indikacioni që në kene dhe një në studio? Jo, aje... Një administratë të bukosur? Aje shkallë kam thënë është Partia Socialiste ka pasur dhe i di nga pjesëmarrës që kanë qenë takim që janë të huaj, që ka pasur shqetësimin që çështja e vepra penale e shpërdorimit detyrës të dekriminalizohet dhe të hiqet nga kompetenca SPAK për kaluar në prokurinë në niveleve të tjera. Tash cungimi kompetencave të SPAK për administratë. Kjo miratohet, amniston një numër të madh politikanësh dhe krijon një situatë krejt tjetër, tre, edhe në lidhje me dosjet aktuale të cilat janë në ndërtim ose që janë në eksaktësisht, a quhet kjo cungimi kompetencave të SPAK, Zoti Krasniqi? Nuk e kam me ju, kam edhe për sharrim për publikun. E keni me Zotin Klosi. Po, për sharrim. Kurse kompetencat e tjera në krejt tjera, kurse e dyta lidhe me atë komisionin e posaçëm, një komision që do drejtohet nga Zoti Shalsi. U konfirmua nga Zoti Shalsi. Por do ta diskutojmë vetëm pas pak atë. Zoti Klosi paska një takim në këtë drejtim, pra. Pyetjen e kam pasur dhe informacionin korrekt dhe të çekuar. Nuk e di se më dhanë edhe një të zbardhur intervistë me Zotin Shalsi, kolegu Shalsi. Jo, ky është një komision tjetër. Deri tani po flasim për një propozim për dekriminalizimin e veprës së shpërdorimit. Janë më vete, janë iniciativa të ndryshme. Për këtë donë përgjigjen e parë. Për atë që u pyeta fillimisht. Po, edhe një herë. Cungimi i kompetencave të SPAK. Cungimi i kompetencave të SPAK. Me argumentin e Bukosit se administratës. Jo, është e vërtetë dhe është nuk është sekret, tashmë ka një diskutim për. Po ju sapo më thatë që nuk është e vërtetë. Më demantuat ky. Po pra, për atë që më thatë juve nuk ka asnjë draft, nuk ka draft. Asnjë komision Shalsi që do të cungoj kompetencat e SPAK. Komisioni Shalsi është një iniciativë tjetër. Po. Ka një përpjekje dhe ka një punë të jo të vogël të Ministrisë së Drejtësisë për të bërë ndryshime në kodin e procedurës penale. Dhe kjo është publike, është thënë kudo, pra nuk është një gjë sekret. Në atë procedurë, padyshim do të shikohet edhe në kuadër të atyre raporteve, që unë si dim fakt me thënë vërtetën. Pra konfirmon, e konfirmon. Po, jo, çfarë konfirmon? Që do ketë ndryshime në kodin penal. Po është propozuar, është pra është propozuar edhe kjo dekriminalizimi i shpërdorimit. Po pra, ka një diskutim në për kodin e ri penal, i cili nuk ka një ndryshim, ka shumë ndryshime dhe është diskutuar publikisht, nuk ka një gjë të fshehtë pra. Ideja po këtë më përgjigjen shtrova ku nuk ishte sa. Jo, por ne shtrova atë që ka i komision se kështu është edhe në komisioni është iniciativa e dytë zoti Klosi, po ju asaksoj edhe një herë tjetër dhe do të flasim tani për komisionin. Ku thoi që PS-ja majoranca po krijon një komision për të kontrolluar sa. Ajo është iniciativë më vete. Kjo nuk ka asnjë të vërtetë. Për këtë fola, në rast se për atë ndryshime të kodit penal. Komisioni zoti Shalsi nuk është një iniciativë e vërtetë? Jo fare. Kjo është komplet një... Për çfarë pretendon Zoti Shalsi? Si flet për një komision i cili do të bëjë kontrollin e qeverisë dhe organeve të cilat raportojnë në kuvend? Jo, është kërkuar në kuadër të asaj çfarë e ka kërkuar edhe BE-ja në kuadër të procesit integrimit, një forcim i punës parlamentit, brenda parlamentit si strukturë parlamentit. Pra, bipartizane apo vetëm monopartizane? Jo, parlamenti si institucion i parlamentit. Për të pasur dhe parlamentin në kuadër të gjithatë çfarë po transformohet qyteti shqiptar,
Po që s'ka lidhe fare as fare me... Po që farë është këtë komisioni cili kontrolon qeverin dhe organet që raportojnë duke? Po nuk ka asë komisioni, e keni ngritur ju në... Jo, e ka ngritur Zoti Shaj si kolegu juaj. Po ku e keni gjuar këtë komision? Në një prej medjave tona komtare. Po fare, ja, ka ju e keni marrë të zbarë në grupe punës, po. Fare, fare, nuk ka është vërtet. Fare, ja e kam të zbarë. Sot e ju e ledzua? Jo, ideja është. Ju më fare, ja ta duhet a ledzua që roli dhe roli dhe kuvëndin, përgjësit e kuvëndin janë përcaktuar. Nuk do të mund të marrin dhe një rol shtes kuvëndin. Ajo që do të duhet të ndodhë është që të rritën kapacitetin monitoruar, skrunuar, kontroluar punë e qeverisë në institucion në dryshën pavarës që shpojmë sot. Për sot e kanë të tyrë parlamentet. Për kontroluar punë e qeverisë dhe organet që raportojnë në kuvend. Kur thot njëri që do të ndodhë që të kemi një ritëm tjetër për forcimin e kapacitetet, kjo s'do të thot që ka komision. Jo, nuk e ka thonë Zoti Shalsi, dhe ka thënë për modernizimin e punës. Nuk jemi dakord, gjeni, po gjeni, thritën Zoti Shalsi, nuk besoj se... Se ju besoni se ne citojmë gabim? Ma dha të shkruar këtu dhe nuk ka. Zoti Krasniqi? Nuk e të shikoj. Nga intervisa që ne kemi parë, se unë kam diskutu për para intervisës, a i ka thënë që unë jam caktu kryetari i grupit punës për bërë këtë gjë, dhe për të bërë propozime për këtë gjë. Që parlamenti... Nuk është fare vërtet. Po thuja klosë, falati, thuja ati që se ka... Nuk është, nuk besoj, nuk ka unë... Duhet a kritikoni kolegin tuaj për pavërtetësi dhe dhënje në informacionet. Mësa bëjmë si Barzelej tani që unë nuk di gjë me Mehmetin, vetëm nëse në veri di gjë. Dakor, më basë, nuk di të temë, po nuk ka... Duhet të ndajmë dy gjëra. Parlamenti në fakt ka nevojë, e ka dhe raporti Bashkimit Evropian, që të rishikoj tërsisht procesin e raportimit të institucioneve dhe ndjekjes problematikave. Sot nuk ka një mekanizëm që kontrollohet nga parlamenti nëse jetësohen ligjet, nëse dalin aktet në ligjore, nëse ka realisht ato rezoluta që miratohen, realisht hynë fuqi, apo deklarohet me shumicë vota vit në ardhshëm si vullnet politik. Dhe për këtë ka një detyrë që çdo parlament normal i Bashkimit Evropian e bën këtë gjë. Ai është fare shësuese në rastin konkret, është që parlamenti ka strukturat aktuale dhe mund t'i vendosë në dispozicion jo të krijojë strukturë partia për t'i propozuar parlamentit për t'i kontrolluar rezultatin e partisë, si që para që partia sepse kishte edhe funksionimin e parlamentit. Edhe sikur këta mos ta çojnë deri në fund, ky është presion publik që i bëhet institucioneve, sepse kjo deklaratë u dha ditën që parlamenti miratoi kalendarin ku institucionet do vinë të raportojnë parlament. Eksakt. Pra, dhe mesazhi është që ju do raportoni te ky grup pune para se shkoni në parlament, dhe kjo pastaj krijon një problematikë. Pra një grup pune që kontrollon punën e vetvetes. Në këto 32 vite nuk ka pasur një shprehje të tillë si kjo që lexoj që ka thënë kolegu Shalc. Do shtojmë kapacitetet, do rritim ritmin, edhe do monitorojmë më mirë punën e institucioneve. Pra kjo është një shprehje standarde. Po tentoni ta përkthheni dhe ta amnistoni, kështu e ka thënë Zoti Shalsi. Po jo, po lexoj, po se ka thënë presidenti komisioni do kontrolloj drejt reformën drejt. Tashmë tekstin se tani u bë kjo. Jo, patjetër. Ndoshta edhe zbardhja në Zoti Klosi mund ta ketë marrë. Jo, më mora nga televizioni jonë, nëse keni bërë ju gabim. Jo, jo, në zbardhja e televizionit tonë kam punë duar, kështu që është e televizionit ku ka dhënë intervistën. Jam po shpreha që në fillim, është ngritur një grup puni kryesuar nga Duar Shalsi, i cili jo komentin e jo. Po ka konfirmuar që po tha, dhe vështë intervistë. Jo fare më tani, çfarë them? A mund të lezoresh në fundi lezo parë? Mos lexoni çfarë ka thënë gazetari juaj. Lexoni çfarë ka thënë Zoti Shalsi. Edhe një herë po them, dakord, dakord. Po ja them edhe një herë fare sinqerisht edhe po doni pranoheni, po doni vazhdoni me bëni emision tjetër për këtë. Jo, ne jemi këtu për dëgjuar fjalën, idenë dhe informacionin që keni ju. Dakord, pra, nuk ka asnjë tendencë, po asnjë tendencë që të ketë një grup pune apo komision nga Partia Socialiste që të kontrolloj punën e institucionet. Por ka një diskutim që nuk po e mohon askush për të forcuar kapacitetet e parlamentit si institucion me detyrat nga aja të zhëja që parlamenti ka. Po këtë e në struktura egzistuese. Dhe këtë punë do duhet të kryejnë detyrën e tyre. Po nuk e bën këtë punë partia. Ju po thoni të fortifikohen ato. Këtë punë nuk e bën partia, nuk e bën partia. Ky është qetësimi pra, të cilin po gjen. Pra, dhe pra, është partia që grejnë një komision për kontrolluar punën. Ka, po jo, pra nuk ka një komision. Tani ju vazhdoni, e ka, unë po them s'ka. Jo, ne po pyesim. Dhe këtu ngelemi tani. Sepse kemi një deklaratë të cilës po referohemi saktësisht. Disa herë në këtë emision. As nuk kam shpresë të ndryshoj mendimin, por dhe ju mos keni shpresë që ju do ndryshoni përgjigjen. Por një gjë që nuk ekziston, nuk ekziston. Jo, shpresoj që mos ta provoj të kundërt në realiteti, vetëm kaq. Po dakord. Po mirë, kjo është një përgjigje shumë e mirë. Jo, dakord. Ju keni frikë dhe unë po garantoj. Nëse përfshi edhe këtë dhe jemi duke ndjekur praktikisht. Po. Ne kemi adresuar edhe një letër zyrtare parlament përpara, fatkeqësisht adresa zyrtare parlament nuk funksionojnë. Ëm me këtë incidentin e fundit, por po gjejmë mënyrë komunikimi me parlamentin për të kuptuar çfarë, nëse ka vërtet një draft, nëse cili është projekti i tyre, sepse çfarë ndodh? Si rregull Bashkimi Evropian e paraqitën raport si kritik dhe parlamenti do duhet kishte ndërtuar një
një përgjigje për këtë gjë. Parlamenti miratoi para një jave një rrëfys për gjithë procesin që do ketë parlamenti. Dhe ashtu që sharake procesi që po ndodh, sa parlamenti ka miratuar një dokument që Ministria e Drejtësisë se ka hedhur në diskutim dhe me datë 24 mbaron faza konsultimit publik. Me kë do të konsultohej në këtë ditë? Unë për i them dy, e kuptun që për them, parlamenti ka miratu një vendim. E kuptun. Ndërkohë që Ministria e Drejtësisë këtë vendim e ka ende në proces konsultimi dhe na kërkon ne opinione, si shoqëri civile, na jep një opinione për këtë gjë. Dhe kur i pyesim pse veprojnë kështu, janë dy palë që veprojnë krejt kundër, po zyrtarisht, të huajt e marrin, po them, Brukseli, e merr seriozisht parlamentin ton, sepse thotë është parlament. Ndërkohë që Ministria e Drejtësisë vazhdon krahun tjetër dhe këto paradokse mëdha mund të zgjidheshin përmes një procesi krejt të hapur. Dhe kush mund të ishte procesi i hapur? E parakshitë për licitacionin dhe konferenca kryetarëve duhet ta merrin këtë lloj problematike në shqyrtim dhe në mënyrë publike të mbanin pozicion për këtë gjë. Siç kanë edhe një çështje që përmend në çdo raport i mandati problematika me ish-ministrin e jashtëm që çuditërisht mandati i zonës Gjaçka, i cili ka mbetur gjithashtu në këtë orvatje të vazhdueshme pa edhe një drejtim. Sot i kalem ai para se zoti Klosi të ikë, po ju pyes edhe ju për të çështje. Këto orvatje për të prekur sistemin e drejtësisë për cilat Parlamenti Evropian që ka shqetësuar sepse konfiguron edhe në rezolutën e sotme. Për ju, a ka ndonjë klim shqetësuese në këtë drejtim? Se duket sikur relativizohet çdo lloj pretendimi që ngrihet nga media, qoftë edhe nga projektet rezolutat e Parlamentit Evropian. Po kjo projekt rezolut, që në fakt ishte dy komisionet përbashkëta, asaj shqiptar, delegacioni shqiptar drejtuar nga zoti Toni Gogu dhe delegacioni Parlamentit Evropian, unë e lexova dhe isha zakonisht kritike. Nuk ishte edhe aq e balancuar për vërtetës. Aty kishte element, për shembull, dy nga topikat lidheshin me rastin Bejleri, për shembull, me faktin që ai duhet, pavarësisht se nuk u mundej nominalisht, pra respektimin pa kërcave etnike, blokadë. Jo, jo vetëm ajo, përmendej edhe fakti që duhen lejuar zyrtarët të betohen, për sa kohë është presumimi pafajsisë dhe nuk ka një vendim në formën sprer. Përmendej fakti që nuk duhet lejuar kursesi aeroportin ndërkombëtar i Vlorës, sepse shkel komentën e Benës dhe parimet e biodiversitetit. Përmendej korrupsioni, korrupsioni dhe krimi i organizuar, futja e duarve në reformën drejtësi. Pra ishin gjitha pika që kur i themin nga media, gjithë përfshirja për komisionin që ne diskutuam më gjatë të reformës zgjedhore. Absolutisht, po përmendej faktin që 1.4 milion shqiptar kanë praktikuar vendin si në luftë, sepse nga 3.2 milion që ishte në 89-ën, të ikin 1.4 milion, 1.4 milion dokumentuar, se kemi dhe një pjesë tjetër që nuk janë të dokumentuar, i bie të katiku gati më shumë se gjysma e popullsisë. Pra të gjitha këto nga zhvendosjet demografike deri te çështjet që kanë bërë me respektimin e drejtave të njerëzit, mungesa e forcimit të institucioneve demokracisë, deficit demokratik që unë e përmenda pak më parë, që nuk është thjesht një zhargon, por që është fakt, bazuar në ato që ne tham, mungesa e forcimit të shtetit së drejtës të aftësisë konkurruese të ekonomisë shqiptare, se tha zoti Klosi me drejta ne kemi dyfishuar buxhetin. Dakor që buxhetin në 12 vjet që kemi qeverisur, më fal, po, do dyfishoj, por sa ka shkuar GDP-ja e Shqipërisë, pra prodhimi përgjithshëm bruto. Dhe prodhimi përgjithshëm bruto të sot është për 18-19 miliard euro, nuk është më sa çka qenë kur ju morët për si fishuar pra po. Po, kështu që është përputhje, është përputhje me të. Po, fakti është që ku shkojnë këto para dhe ku shkon rritja ekonomike, sepse nëse ne zbërthejmë pak këtë, se është tema misionin vetë, na del që 3-4 të rritjet ekonomike vjen vetëm nga sektori ndërtimit dhe këto imobilare të real estate. Pra kjo është rritje qëndrueshme, domethënë. E tjerë, turizmi në Daçi që është pika më e fortë e kësaj qeverisje, apo elementet tjerë, të gjitha kanë vënd, dhe me tënë, mund të diskutuar. Për të jo vetëm gjusën plot, por edhe... Për fund se minutarës do të klozi kam baruar, por kam një shqetsim që nuk më datë përgjigje. Për 84 votat, kush do t'ju ndimoj? 84 votat, në rast se do të bëjnë në parlament në Shqipërisë, janë 120 deputet, sjellë me votën e popullit. Pra nuk ju kompleksojnë kush do qofshin, ose prej nga do që ato vinë. Për dhe njerë, nuk është... Duhet të them disa herë s'ka problem, po jo them, nuk është sistemi që t'jep fitore. Ne jemi të sigur që do fitojmë në 2025, jemi shumë përgatitur, si nuk të ashtë se jemi ne kemi bërë mrekullirat, por kemi bërë më të mirë në mundshme për këtë vot, dhe kemi besim, sondajet tona, përgjësi tona, që ne nuk është sistemi një në kushzon për të fituar. Prendaj, detyra jonë është që ne të përpiqemi sa më shumë që zgjedhjet të afrohen standard, qeveria mos ndryhet dhe të fusi duar në zgjedhje, politika të jetë barazlarguar, njerëzit të barazohen dhe njerëzit të shkojnë të qetë në sistemin e votimit. Pra, nuk është për ne shqetësimi se si do bëhet reforma. Shqetësimi është se si do realizohet dhe implementohet reforma në ditën e zgjedhjeve për të garantuar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Dhe votat duken lehtësisht sigurueshme. Të votat duken jo të lehtësisht. Unë sa po ju thash, ne po punojmë shumë për ato vota.
por që jo lehtësisht, nuk ka lehtësi fare, fare lehtësi. Por ama kemi garanci që po punojmë shumë më tepër se kundërshtarët tanë, në të gjitha llojeve. Kështu që prandaj kjo është garancia jonë. Pastaj për të gjitha debatet që bëjnë kolegët, unë them që çdo gjë ka, siç e tha edhe kolegu në fund, që padyshim shenjë një pjesë të gotës bosh, gota nuk është plot. Përndryshe, as do bëndim debate fare, do ishim në një sistem tjetër, do ishim, nuk e di ku është gota plot, në asnjë vend nuk është gota plot. Por ama di të them që ka një rezolutë të Këshillit të Evropës, da lexoj, kolegët e mi kanë punuar për atë, por ama ka një progres të Shqipërisë në kuadrin e Bashkimit Evropian të qëndrueshme. Kjo po është e vërtetë. Dhe ata njerëz që teknikisht shikojnë progresin e Shqipërisë, teknikisht vlerësojnë reformat që janë bërë në Shqipëri, janë shprehur disa herë dakord që Shqipëria do të ecë shumë përpara në kuadrin e këtij procesi. Kjo është sfida jonë. Shqipëria 2030 është sfida jonë të jetë europiane. Unë ju falenderoj që ishit pjesë e debatit sonte. Faleminderit juve. Të nderuar shikues, ne shkëputemi për pak sekonda publicitet dhe rikthehemi pas pak me pjesën e dytë të debatit, bashkohet me ne zoti Adriatic Lapa. Ju vazhdoni të ndiqni.